pësej, për këtë du të bëjt direktive, gjithë për nërë të pare që përdorin motocikleta për të shpërndarë, për të shëpim të tyre, mos lejojnë asni drejtus njëti pale e drejtimi. Ne jemi të vetë ndaj këtyre, ndaj këti fenomeni, si të mos pale e drejtimi të motocikleta dhe pjetë alkoholike, shëpime dhe policisë kërkurër, turzit kanë filluar që para një muaj një plan masash, ndërshkimin dhe kontrolet të rrepta si ditjala ashtu edhe ditë shtune, gjatë 24 orë të ditit. Ne për çdo ditë shtune dhe premte dhe diele organizojmë kontrole në plan masash për pijet alkoolike, por të njëjtën kohë për palje e drejtimi po vazhdohet. Dhe kjo na ka sjellë një efikasitet sidomos në parandalimin e aksidenteve. Duhet të them që për një periudhë 3 muajore vetëm një aksident me vdekje ka pasur çark kulturosit. Dhe kjo ka arë si rezultat i punës shumë të mirë të shërbimeve të policisë rrugore dhe masave të marra për në parandalimin dhe drejtuesve të mjetit, kontrollin e tyre, të drejtuesve të mjetit palje drejtimi pjesëve alkoolike. Ne kemi ushtruar kontrole edhe ditën, por edhe natën, sidomos edhe ndaj papeve, edhe ndaj rrugëve kryesore, akse kryesore që kemi informacione që kalojnë, përdorin drejtuesve të mjetit, përdorin pije alkoolike, por me kontrolet e rreta që kemi ushtruar, drejtuesit e mjeteve nuk përdorin pijen alkoolike, saj kontrolet, që ka arën saj kontrolet që ka ushtruar policia, që ka ushtruar policia rrugore të Durrësit.